Shërkozi madh bëhet ku del gjumi typi se e ondrës. Me e shbo. Që ti kajtë në gjumi e po të si ka desha e ka fol. Rëfimi një shqiptari në vjen sonte Arbër Shehu. As nuk e kam pas ndë njëherë në mend se duhet me e sakrifiku fëminim për më bo burë para burë. A ki vrej që na harrojmë? Harrojmë shumë. Që shpjegohet kjo në aspekt se ki studiu mjekësia, po? Po, në kam studiu. Pse harrojmë na? I am a survivor of the Serbian genocide in Kosovo. Pas një femë së mundet më rri deri në parajs nëse harrojnë si kanë në, hel, në, në ferë. Në ferë. Më në qapi vjenë ferë është që nëse zvunë ti, nëse s'ki sakrifica, së mundesh me dhënë frytë mirë. Sa njerës du të më njoftë njërë njëtë për me pas sukses? Ka njerë 23 veta. Cilë tjënë ata? Shteti Kosovës atë ka kontaktua, këna e të me to. Edhe njën i prej doktorëve ka qenë atje ma ka po i nëse e doktori Amerikës i doktori botës. Po. Nëse e doktori Kosovës, i doktori Kosovës. Shpia lutjeve në Amerikë. Shko që? Për 28 nëntorë ti kam thonë që dhe t'jem drejtorë në AstraZeneca për onkologji. Ti u bone. Unë u bone. Gjia dy vishë, ku ka fraja e shumë, jo. Për e mos të atë dollin që tash a i patë për fillimit. Një pauzë. E dhjeta, aha. Milimetre ju ka shumë trupë, tash u bostu i kali. A që ka që majnë mapë? U rrit, po po, pash i dit, milimetre? Tash të njofë, tash i kali ku ke bostu.